Që nga muaj mars në për këtë rjetu i sjelësi nuk ka qarkulluar uj. Grudare, ju më larkë se 3 km nga Shkodra, po vuan kështu të mërësisht mungesën në uj të pishëm në këtë dit më vapë. Dikush e blen, të tjere detyrohen të uthtojnë deri në 20 km në prekal me bidona për të siguruar uj në pishëm, si që dëshmojnë vetë banorët e kësaj zona. Qysh ka 20 marsi, e kënjena nësë këna bosë uj, pishëm asë pësëllëtisht tjere. Vesh kush pinu i pusi që tjerë të blenjë. Nas këna s'me las, me shijas për kushat tjetër, që le se për blem, se për blem i bidon uj, 7 kilo uj. 7 kilo uj, 1000 lek duhet me blej. Edhe në pruf, dikush në pruf, për i prej kalesh rrët, dikun në mujsh me blej bidon uj, i 1000 lek duhet me adhon allati. Ishtu vazhdo në gjenja jonë për uj. A shumë problem për uj të pishëm. Edhe jo veç qimjet, po për gjdo vjetë, bëhat fjallë qysh 19-ën, si gruda s'ka pas, gruda s'ka muna rrëthinën përgjësi s'ka pas ujtë pishëm kur e herë, vetëm dimnit. Dimnit, kur për mytë të në Shkodra, normal se vjen ujtë të se s'kan kam rëshku. Po vjen e bajnë përmtime për uje, për rrugë, për dreqe, për të birë, nuk e di në këta veç. Për uje shumë problem. A mi po me ble, edhe blejnë. Se ka rase që i blejnë? Ka shumë rase, jo pak, po ka shumë rase. Dhe thonë në një se jashtë i fje në gjenje e blejnë. E blenë. Diku shkon në prekala atje, mbi dona në motor ose në makina, bën edhe bën me pisë special. Un dal për familjen time, për disa kohëshi dalë marrujtë në prekal me shpenzimet mia, me gjithat mia, edhe pi ujë pa prej sipër, jo që mund na bin ata. Me gjithatë populli do të vendosin vetë se na jena indi vetë nuk mund të thojmë më tepër. Po dalin prekal, dalin zonat malore, dalin, paguin makina, fugojnë, a mu për shemë, më kanë dhanë shumë herë 5.000 lek ose 10.000 lek naftën. Mash mundësi isha kanë delë në e mushë dhe të bidojnë a ujë edhe a ujë, duket se bushet atje, po jetën 10 ditën bidojnë a plastikë, kënde kuptojnë ata e punë me këtë temperaturë, a jo ka mundësi dhe me thelë mu fëminë. Njëri për tyra kujton edhe premtimet e kryetarit së bashkisë Voltan Ademi, si dhe për urimin e shkollës, por thotë se është e kohë që të besohet më. I kërë këtu për të inauguru shkollën e Grudës, se ka bën 20 plaka aty, banjo nuk ka vla, që është më rëndësishmja, kush ka si sanitare për fëmi, vjenë mi inaugurën 3 plaka, e më ka vënu një theskëll. U jam demokrat, jam më demokratë se ajo, por nuk është demokraci kjo që bën ajo. Zona Grudës së Re ka mbi 1000 familje, pjesë e njësisë administrative rrethina. Banorët e saj të ardhur nga të gjitha krahinat e Shqipërisë, gjithnjë kanë pasur dhe kanë një kërkesë kryesore gjatë 30 viteve të fundit, na siguroni ujë të pishëm.